Kampionati ka qenë me shumë garë nga dita parë deri në fundit, deri sot, deri pak minuta më parë, nuk di se kush do ishte kampioni, nuk di që verdikte dhe ti, apo kush do luan të një kategori më poshtë. Pa dyshim që në këtë fund kampionati, dikush gëzohet e feston se sot për arsye të rezultatit titullit kampion, dikush tjetër mërzitet, por gjithsesi, gjithë duhet gëzohen për kontributin që kanë dhënë në zhvillimin e futbollit shqiptar, për atë që kanë dhënë për spektatorët. Dhe ne duhet i falenderojmë gjithë klubet, futbollistët, tifozët pa dyshim që kanë mbështetur futbollin shqiptar në këtë edicion, juve si media me kritikat dhe pasqyrimin e saj, dhe gjithë kjo ka kontribuar në këtë kampionat. Dhe urojmë që tashmë ekipet kanë një përfaqësim dinjitos për Kupën e Evropës dhe të kemi përgatitur sa më të mirë për kampionatin e ardhshëm për të pasur një kampionat akoma më të bukur. Do të luajnë dy ndeshjet kombëtares, presim 6 pikë besoj. Kombëtaria ka detyrë që të marrë këto 6 pikë, por janë 6 pikë shumë të vështira. Më të vështira se sa kundër kundërshtarëve që njerëzit mendojnë se janë më të fortë, pra Moldavia dhe Ishën Faroe janë ekipe më të forta, po kanë dhe risku tjetër që të ndushjen një lloj mendjemësie. Nuk duhet kemi asnjë lloj vetmendësie apo mendjemësie, duhet kemi vlerësim dhe respekt maksimal dhe padyshim që duhet vlerësojmë edhe më shumë se ata. Alilani, një pyetje.